Përshëndetje sërish këtë herë nga kuzhina jon, do të gatuaj me zonjën Vjosa, si çdo ditë, çdo mëngjes. Përshëndetje, mirë mëngjes zonja Vjosa. Mirë mëngjes, si jeni, mirë? Mirë, me grip. Pra të shoh, të kaluara. Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin tonë. Unë sot në fakt kam dëshirë të bëj tre recete. Po sa se po shifja përbërësit. Po. A më the që nuk ka ardhur një mysafir i ri? Kemi një mysafir të ri ose një produkt, dy produkte të reja në fakt, ti prezantojmë shikuesve, mysafir nga kompania Teuta si gjithmonë. Kompania Teuta, po. Dhe paketimi bën diferencën. Po. Farakia, ne do të kemi mundësi të flasim dhe të shpjegojmë se çfarë janë këto përbërës dhe kuinoa. Kuinoa. Po. Super food të dyja. Me ngjyra të ndryshme, po dy kategoritë e kuinoas, një ngjyrshe dhe tre ngjyrshe. Bravo. Dhe kategorizohen të dyja si superfoods, që të thotë në përbot, superfoods janë ato ushqime të cilat kanë vlera shumë të larta ushqimore që ne nuk mund t'i gjejmë diku tjetër. Po, është vërtet. Pra janë të dyja. Dhe është një bim që rritet në një lartësi mbi 1000 metra mbi nivelin e detit. Po, është vërtet. Kështu që sigurisht që hyn tek produktet po thuaj se me vlera shumë të larta, po. Pikërisht. Është e pasur me proteina dhe fibra, kështu që në një pjatë ne i marrim të gjithë përbërësit. Përbërësit, po. Prandaj dhe u vlera minerale, hekur, magnez, proteina. Mund të kombinoni çfarë do lloj përbërësi që kanë në një dyqan zarzavatesh me kuinoa. Mund ta bëni me spinaq, me sallat, sikur thjesht domate dhe kastravec të keni në shtëpi, mjafton juve që të merrni një masë kuinoa, ta vendosni 30 minuta më parë, është mirë, në ujë, e kulloni, keni valuar ujin dhe mund t'i hedhni këtu në ujë dhe përbërësit e tjerë, ato që duan të valohen. Të theksojmë që koha e zjerjes se ka 15-20 minuta, kjo është koha. Dhe me të valuar ujin hedhim ka një kusht. Duhet ta ulim pastaj temperaturën në momentin që fillon e zjerr dhe lëm këtu të zjerrë për 15 deri në 20 minuta. Më pas do të vazhdojmë procedurën, do t'ja u shpjegoj më vonë. Tani ne do të bëjmë një sallat me asparag. Shumë e shijshme, me përbërësit kemi në tavolinë. Tani do të ham përveç sallatës do ham edhe një produkt tjetër. Unë kryesisht këtu kam recetë që mund ta quaj vegane jo se ka djath, po vegetariane. Po. Do të bëjmë dhe të farat qiat që ju i keni kombinuar vetëm në mëngjes me kose dhe çerale të ndryshme, unë do mbush speca sot me djathë qep dhe farat qie. E shohim më vonë. Tani këtu kam kërpudha, pala, kam ngrohur pak vaj, dhe vaj, kur tjetë ngrohur mirë, do të hedhë fillimisht kërpudhat. Pa. Bëjmë qik zhur, mirë do t'ishtë edhe një qik me nëzet, po vaj në lirit që puta ashtu. Ta nxehë më shumë, pra, kemi për 4 persona, 500 gram kërpudha. Kemi 2-3 qep, 4, sa të dëshëroni ju. Kemi pak verë, gjusëm gote verë, krip piper të zi pa tjetër. Kemi një lugë gjelë mustard, një gjusëm lugë gjelë ose një lugë qaj. Dhe do të kombinojmë, do të shijojmë kërpudhat të mrekullueshme. Qëfar do të bëja unë nëse do të kisha vetëm këto kërpudhat në tavolinë? Do të merja nga makaronat papardele, po kam plan të bëj recetat të tjera. Garofalo, në gjithë. Po, dhe do të vendosja vetëm të zjera, në këtë salcë, me këtë, në aty, ti lyeni si pas dëshirës tuaj, dhe ju siguroj që do të hanë një ushqim perfekt. Një recet mrekullueshme. Po. Dhe nuk kemi nevojë për mirë, sepse dije që proteinat e kërpudave, zonësojmë shumë shumë mishim. Po. Atëhere, i ka urdisim qik kërpudat, mirë është që të zverdhen pak. Shijojnë shumë kur kanë dhe hudrën, por me që në kam prezent qepën sot dhe do të kombinoj jo me mustard e me verën, nuk i hodha kërpudha, po për ndo njërin që e dëshëron dhe mund të ahet. Nuk i hodha hudra, po për ndo njërin si të dëshëroj. Tani mirisht që kërpudha të marrin qik në gjyrë që mos më lëshojnë lëngu në, në basi... Dhe do të ullin atë nivelin e tyre? Më duhet të shuaj me verë, ja. Mirë është, temperatura është e duhura, hedhim një sy këtej, kuinoa po zjem. Do të ndërtim kohën që mos e zjem më shumë. Absolutisht, dua dhe 7 minuta që ta largoj. Po, ne përdorim sot kuinoa një ngjyrshe, po. Sepse është dhe kuinoa 3 ngjyrshe, sigurisht që ka diferencë nga kuinoa një ngjyrshe. 3 ngjyrshe ka të bardhë, kokrat e bardha, të kuqe dhe të zeza. Është një përzjeri, një miksimi kokrave,
Ashtu si që mund të gjejmë dhe thjerëzat me ngjyrat të ndryshme. Me ngjyrat të ndryshme. Dhe duhet të theksa këtë gjënë që nëse të treja këto kokra bashkojnë në i paketim të vetëm, imagino se sa vlera ushqimore kanë. Sepse se cila ka përbërësit e vetë, janë pa gluten, mund të përdoren në gatimet të ndryshme, si salat, sup, mund të integrohen edhe në bashkëpunim me bashkimin me spinaqet të zonja Vjollca, po mund të perime të tjera. Shiko, unë thash edhe shëmbullin që një salat me kuinoa nuk e nevoj, i ke ngërë të gjitha. Mjafton dark, sikur vetëm kemi një kastravec edhe pak domate qërshi. Po s'kemi domate qërshi, domate. Po e dua me perime të pjekura. I vendosim në furrë, që mos i zjejmë, se ashtu na shijonë, i bashkojmë bashkë, i bëjmë një dressing. Shkon shumë me limonin, me lajmë, madje, atë limonin e shqip, por shkon shumë dhe me uthull. Madje unë sot e kam prur me uthull. Do të kombinoj uthull në mjaltin edhe përsëri pak mustard dhe shkëlqyshëm. Këto mund t'i vendos duke zjerë këtu së bashku, duke ditur minutajin se sa duan të zjenë, se kemi thënë që i duan al dente, por unë do t'i kaloj në zgarë, për shumë ato, t'i marinoj me kryp dhe piper, do t'i kaloj në zgarë, do t'i presë në copëza, do t'i kombinoj bashkë në një qipdjatë dhije ka qkavallë që kam këtu dhe që do të shionë. Dhe mund t'i gjendë dhe kuinoa, për shumë vetëm e kuqe, që zakonisht përdoret më tepër për salatë, sepse e ruan atë formën e vetë, nuk shpërbohet për shumë. Dhe kjo që do gatuajmë në sot, që është e thjeshta, një ngjyrshë. Nuk shpërbohet, nëse ne respektojmë orarin e zjerjes, siç ke makaronat, siç ke orizi dhe kjo është një përbërës, vërtet ne nuk e kemi njohur, por duhet pa tjetër të bëjmë pjesë të dietës tonë. Dhe ne mundësoj kompania Teuta, kuinoa, që është një lund ushqyes dhe jo shumë i njohur për ne, por që po të dim vlerat ushqimore që ajo ka, si fibra pa fund, proteina, kalcium, kalium, B kompleks, omega 3, për të nëndihmuar për largimin e radikaleve të lira toksike të trupit, antioksidant, autorite dhe imunitetin dhe imunitetin gjithashtu, ndaj është kategorizuar si super ushqimë, dhe jo shumë lëndë ushqimore mund të kategorizohen në përbot si super foods, vetëm ato që kanë vlera ushqimore, vlera cilat e nuk i marim dot nga ushqimet e tjera. Ne do t'i sjellim të gjitha recetat, por po e fillojmë nga kjo që dihet dhe paka shumë e kanë njohur nga kuinoa që është thjesht e bardhë. Tani, do të hedhim ke receta tjetër pak kryp, kemi vendosur dhe qepën, dhe qepa ka marrë nxehtësinë, nuk e dua qepën që të skuqet edhe të marrë ngjyrë, jemi në momentin që do të hedhim pak fare miell, për arsye se do të ketë një salcë dhe do të hamë gjithmonë me pirunë. Sa, ose një lukë qaj, ose një gjysëm lukë gjelë, shumë pak. Ja, mjafton, e lash edhe një qikë këtu. Pra, hodhëm kërpudhat, vajnë e ullirit, hodhëm kërpudhat, derisa ndryshuan gjyrë dhe u skuqen pak, sa të zverdhe, hedhim mishin, në këtë moment vazhdon edhe kërpudha vdishet me pak miell, dhe mjeli sigurisht kalon një minutash të vogël, një minuta, dy minuta, dhe risa të skuqet dhe mjeli pak, dhe ta një t'i shuaj me verë. Me verë të bardhë, ndërkohë po bëj një përmbledhje, sepse jemi në fund të pjesës të parë, një përmbledhje të përbërzve, kërpudha me qep të njoma dhe mustard, 500 gram kërpudha, kryp i perizi, një lukë qaj mjel, 3-4 qep të njoma, verë bardhë gjysëm gote, një lukë gjelle mustard dhe majdanos i grirë hollë. Shtuputëm i zonja Vjollca dhe rikëthemi në pjesën tjetër. Shumë bukur, se dhe ka duan kohën që të zihin pak. Pas të fleshit informativ, do të gatuaj me faracia dhe me kuinoan.